Lule nën bor. Poezi nga Primo Shllaku. Po të niste atë natë pa pritmas me rabor, do të delja shpejt me imlal gjitha lulet që i rajti moti i mirë. Do t'i fusja në vathë këto lule, të gjitha, si delet buta, të bardha e të bindura, të këputuna. E vatha do t'ishte një buqet e madhe me ernat lehta, andruse, shtektuse, dëshpruse. Vdekja i përngjet një luleje të bardhë, të ftohtë, si ajo bora që atë natë mund të niste pa prit më smera. Por i përngjet edhe vathës, ku delet janë lule, e ajo vetë buqet. I përngjet erës së çdo luleje të këputun, që shpirti i del e i bahet aromë. Po të niste atë natë pa pritmas me rabor, do të delja shpejt, me mej edhe unë në bor, me lulet.